Hej, përshëndetje, përshëndetje të gjithve, unë jam Adisa nga Adisa's Kitchen dhe sot do ju tregoj recetën më të shijshme me petullat e fshira korçare. Do të bëjmë një recetë ndryshe nga tradicionalja që sigurisht bëhet edhe më shijshme se ajo. Shpejt e shpejt fillojmë nga puna. Në një tas të madh do të shtojmë 2 vezë, gjithashtu duhet ju kujtoj nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe e të shtypni butonin e ziles, kështu njoftoheni për çdo recetë të re. Tek vezët do të shtojmë një lukë çaj me kryp. Vazhdojmë duke i rraur vezët sa më mirë, në mënyrë që të bëhen një masë homogjene dhe mos na formojnë kokriza kur t'i bashkojmë me mjave. Tani vazhdojmë duke shtuar 2 gota me mje dhe i shtoj gotat që tani tek veze, dhe më thënë gotat e mjevet, në mënyrë që mos na kryojnë shumë kokriza kur të vazhdojmë me shtimin e qumshtit. Shtojmë edhe gotën e dytë të mjevit, tani nuk do e trazojmë më, por do të vazhdojmë me shtimin e qumshtit. Nga masa që unë bëj zakonisht, duhen 2 gota e gjysëm me qumësht, por gjithsesi do e shohim edhe pak me sy, ndërkohë që vazhdojmë me shtimin e qumshtit. E punojmë brumin që të formojmë një brum të trashë si fillim, dhe pastaj me shtimin e mëtejshëm të qumshtit mos na krijojë kokrizë. Vazhdojmë të shtojmë gotën e dytë me qumësht dhe ndërkohë përzijmë që të formojmë një brumë të një traqëshëm. Tani do të shtojmë edhe gjysmën e gotës me qumësht, sepse shoqë e ka të nevojshme vetë. Brumin e kemi gati, po si gjithë të fundi, do i shtojmë edhe një 2 lukë gjelle gjatë të shkri që jep shumë aromë dhe shije, do i trajzojmë mirë e mirë, sa bëhet një masë homogjene. Dhe tani do vazhdojmë me pjesën tjetër, do pikim krepat, mund t'i themi, ose petullat të fshira moderne. Kjo është edhe trashësia e brumit, si duhet jetë. Nuk duhet brumi trash, duhet një brum që vjen shumë i hollë dhe i ujshëm. Tiganin duhet ta kemi të ngrohur mirë, duhet tigan jo ngjitës, se duhem si fillim me shumë pak gjallë të shkërirë, vetëm një herë, nuk do të ketë nevojë më në rronë. Dhe tani vazhdojmë përgatisim krepat. Nuk ka nevojë që të shtojmë shumë brumë, një karush dhe si kjo shtojmë unë. I pjekim mirë krepat nga të dy anët. Kjo recetë është shumë e mirë edhe për të bërë krepa, vetëm se krepave do i shtoni më pak kryp dhe një lukë gjelle sheqer. I kalojmë krepat e pjekur në një pjatë dhe kështu do të vazhdojmë me të gjithë sasinë e brumit. Derisa të marrim gjithë sasinë e brumit, besoj dalin 10-12 krepa zakonisht. Kjo tigani i ri, sot për herë të parë po bëj këto krepat në këtë tigani, më ka sjell vjera ime nga Italia. Ta kthejmë edhe njëherë kështu si shef. Kam edhe pak krepa për të bërë dhe pastaj do të bëjmë pjesën e fundit të recetës. Do
Tot pregatitemi për shtrimin e petullave të fshira, këtu kam 3 thelë pudër të cilat do i kalojmë me shtypse. Na duhet 70 gram dhe 100 gram gjalpi shkryr. Unë e shkryj gjalpin dhe sa lëshon atë aromën e mirë, sepse japim vërtet shumë shije petullave të fshira. Do të shtojmë hudrat të bashkojmë me gjalpin e shkryr, që të lëshojnë atë aromën e tyre të mirë. Kjo hudra nuk në shtypur, do të kthej ta shtypë edhe pak. Një tepsi që është pak a shumë sa madhësia e krepave, unë kam pak më të madhe, por nuk përshpun, do e lyej me gjalpin e shkryr që kemi pregatitur. Do vendosim krepin e parë apo petulla e parë e fshirë. Do e lyejm përsëri me gjalpin me hurdha që kemi pregatitur. E lyejm mirë të gjithë sipërfaqen e krepit. Kam djath të bardh të thërmuar, apo thjesht 100 gram. Do i shtojmë nga pak djath të bardh në çdo shtres dhe mund ta shihni edhe me sy nëse ka nevojë. Të mos dëshmërisht ta peshoni. Do vazhdojmë duke shtuar krepin e dytë. Do e lyejm përsëri me gjalpin e përgatitur me hudhra. Dhe kështu, shtres për shtres, derisa na mbarojnë të gjitha krepat, vazhdojmë duke përsëritur të njëjtën gjë. Pra një krep, lyejm me gjalp, spërkasim me djath të bardhë, vendosim krepin tjetër dhe do ju tregoj si do të veprojmë me shtresën e fundit. Një më zua bisni që ndryshoj tepsia, por unë i kalova të kjo tava e baltë, sepse e tepsia më duke pak e madhe dhe këtu do të bënë edhe më të shishme edhe do të piqen më mirë. Kemi dhe dy gjërat fundit për të bërë, para se t'i pjekim. E para, do i presim këtu në katrore apo nuska baklavaje të vogla, i thot mami. Dhe gjëja e fundit që do bëjmë, do i shtojmë edhe pak gjalp të shkrirë në sipërfaqe. Unë kam kaluar këtu tek kjo e në e vogël, nuk do të teprojmë me gjalpin. Tani do i kalojmë në furrë në 220 gradë Celsius ose 230 gradë Celsius me ventilim, sepse kjo është tavë baltë, është pak e trash. Dhe pastaj do i lëmë për 20-25 minuta apo sa fillojnë të bëhen pak krokante dhe lëshojnë atë aromën e mirë. Sa po kanë dalë nga furra dhe lëshon një aromë tepër të mirë, ju sugjeroj shumë t'i provoni petullat të fshira në këtë mënyrë, sepse do të kënaqeni pafund. Nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe, të shtypni butonin e zilës, kështu njoftoheni për çdo recetë. Tani është momenti ta prisim një prej copave dhe ta shohim si ka dalë. Ka dalë shumë, po shumë e shishme, prandaj ju bëftë mirë nëse e provoni.